2 of 10, ma si të lësh. Po, kështu që halal të kovdjo, lëse bune me e klindë, më përkallu komplet. Do të më bune sinqer. Do të më kallu sinqer. Në qëtë në kuptu, është mirë me kush një sinqer. Shumë i sinqer si. Po, atëm pëse s'jam i sinqer. Pëse s'jam i sinqer si pasi? Se i sinqer me vetën. Pëse? Se kalli me publiku e din. Pëse s'jam i sinqer. Atë ku më thonë, kërë ndollë në minimet, atë ku më thonë, për moj lindën dhe i tajten, në tajten për kanë Po, duhet me uregumë në gjithë shpirë. Edhe këmë gjithë mirën temë, se ty u kopë me lindën, unë e këmë mojsh lindën. Apo kupton? Si më kopë të njavën me to? Në 7 javën me qëllime kemë bëjtë. Në të mu kona e pjesë. Jo, dhe në bërë, dhe në bërë, dhe në bërë, Pas kam diku, aj lofi, mini lofi që kemi posat e që t'kumë thonë, je t'u e që lindën finale. Finale, finale po, tani në janale rështë, se që vanë finale rështë. E dhe me urtë. E dhe me urtë. Për me urtë, dikush me dhe honë qatë fjallë. Në sekundë. E dhe, thash ty dhe tajten, tajten thuj ti. Po ti harruve, me thonë e thashone. Thash lindës banë urtë. Edhe janë isi madha isë. Janë lisi linda më dhejës, tash bërë në gotit, del, edhe që i bërë në tesha të atë qika, edhe duj. Tash, nominimin e por që dalën, i kishë një esër qëta, s'ki nevoj të më marrë heqë në mjerë me ta. Jo, jo, po ti duesh më marrë se ti esha ty? Unë ti paqore ki, na tjerë nuk e dina ku jena të kjena. Tash të kshyre më po të një nominime dhe për jene. Po të kshyre, po që atasë në Që është të vesh me përcilën e lindën, se këmë do është për fillimit me përcilën e lindën. Onë me të panë, më qyë, këmë rakë një, o ka me të përcilën e lindën, o ka me të përcilën e lindën. Zdo të deti këmë thonë. Unë e më dalë i pa preferum të publikun, se di që shëmë të publiku. Unë e di që ti e din që je nivel ma përshë të sa qifti për momentin. Qysh është atë ato? Të votime. Të votime, okej. Apelojna që është të Ona shifti. E, qëto të që janë të pritën e në shifti. Se, ati ku është të tjera? Që unë qa besoj, të më në këtë pjesër, që po vi në përfundim, në që pak odrin se nuk jena të vullë për pantënime. Kur të dhënune për pantënime, pëllim e ta. Dhe më thunë... Mabre, mabre, mëse prekli pika të... Bye bye, Ardi! Njëri kur së dënë në sanë, mëse gjënamja përdojë. Së dënë, bre, së dënë. Së dënë. Lojën e ujnë të ke mund të vazhu atë, s'ka të mështina anej. Edhe tash je mundu mu barazu me ata që nashta nuk kam bujt qash lojë, s'kam bujt qash në mendime, 2 javë të fundit, 3 javë të fundit, me ato në kështu, koreke, po tash te, që sështë të tecë që ke lojë, që e petë të publiku që që kjo, po lojë, sështë lojë, sështë lojë, sështë lojë, sështë lojë, sështë lojë, sështë lojë, jo, sështë lojë, kjo, shumë se rezë është lojë, po unë e durova 5 ditë lëmbardhen, i durova këta të mjekë për mas, ka i shka isha, vishën, e vërte që qashtu janë shumë, ka i më shku, ka i më shku, ka në shku, ka në fjallë, edhe, kështë edhe smutë, dhe me thonë edhe infuzion më, rësë të smutë, shasë më shku, edhe i më shku sëtë, bismilla, Vesh më marrë me që ato, edhe atë jetërin këtë, edhe me këto. Këto me demasku, këto me demasku. Ani, ja, ani të betjeme në qështë, këto ka me demasku. Këto ka me demasku, kam i kalzu, që tesh... A, për talat ju, apo? Jo, me blerandin jo, unë se më të marrë me dhe. A, të si, me ka një të marrë ti? A, pa shatë modë, zëdhish me vetën. Vesh, a, dhe në pim, pim, ke... A, së në spëmira me ti, unë Se unë e që akum posë plan me bu, ti me lojën e keshet dëmë. Kam borë, që a bo këtë pjesë. A? Që të pasë të dëmëtu. Dëmëtimi është borë. Ja, dëmëtimi e borë. Ti mu më ke dëmëtu, më ke dëmëtu se mu krejtë që të kunë qëtë kunë. Që ose smajme da këti borë që në bra masë përmerë se dëmëtim. Që të pak këtu, duhet me shti pak edhe shqipë në këtë pjesë. Se më duke shqipë o kritit të shimë. Ha? Me këtë jo e me ju tjerët, po, këshu kodë, e ta bojë të rëti. E, ala ilit tonë, hajtë of mua, ma më dëmë shumë, sa ofëndo ala ilit. Qa ka ty që... Si e kërkar shqipe. Që po nga të regojë. Përse del punë ty më ardin, shqipe... Buci, buci me blerando së mënët, po vjen kësë. Se ka krime matë më doja. E, E pëse, jo, jo, shtim që të. E pëse, jeni të i limu njëre do. Po, të i limu jeni. Të i limu, u që u kjela para me nda, mune me busin e pala kje qëtë. Strategia e busit është në zdatë e basë me këthuj, me u kopë dikuna tjetër, dhe ju pëja e fërë. Po, e fërë, mëse me një njëri, të në për busin. Duhet me shti, duhet me shti dhe këtë. Hajde, ej. A po më shpjede mu, duhet me shti dhe shqipen, loj me të. Je, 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 je. Që i ke mojt një lojt qiftin. Qiftin oke. E, po që të sa në dhash. Qiftin oke. Apolina Pantanini, Lirian, Apolina Pantanini. Duhet me shqiftin, që të sa në dhe ke ka mojt qiftin lojt. Mos me lu deri në fund. Mos me poj. A përse që se nga sa në dhe në fund. Jo, vetëm këtë. Jo, vetëm këtë. E qa? E ke mojt qëtof e dore. Mos që a bërë.
Jo dhun. Se po nxitun. Po jo vërsi pe nuk je nuk je do të shipë. Po smunësh, smunësh më marrë ti çka para mëna. E ka kop llofi gabim shkon kopët. Jo, nuk ka vetëm atë. I ke mojt. Ka pa dhe pjesën e butit. I ke mojt. Këtë me këtë mos u merr butë. Ku merret me këdo? Çi çi buci mos u ngan nëse ta fillon mos u merr këtu mëna të mëçu me. Ona jet gol, ona ti gol. Jo për ti kam respekt. Unë kur jam ti gol nuk merr më. Sa ta bëran do rrai. Da, da, ke gabimet e tua. Ti nuk do një. Unë do të sesë shok të mëna. But, unë shok do të më Jo, e ti ndryshëm se. E ti që së më shëmë që nuk më shëmë shëmë. O, pa më e po. Jo, vëmë. Jo, anë të që me nëtë, unë e përbejtë po. Nuk më shëmë shëmë. Pasha, zotin po. Vëtë. Zotë për të bebejtë. To porja ka zëndin më atjetë. Na rina, vojna i gore me kërkje. Anë, apë më gërë me shpak? Po. Që ki që më po që ashtu, të qysh du shemë. Onet këmë vjerësu si djali mirë si shemë. E vërtet. Edhe për shta, nuk e më hajë këtë pjesë ka kush që ma hikë me. Ku me dit që më më thante, ku me dit që më më bote, onë e dit që e bëmë për lojë, për më vjerësu si shemë. A jem të kjartë, apo kuptohë me këtë? Jo, a jem të kjartë. Edhe, po s'ka një po të respektoj si djali mirë. Ne, nuk ka të keqë e kur gjo, një djali mirë me pas shak. Unë e tytë kumë pasit djali mirë, unë e mirdonë në gjopar ateje, edhe së kumë nejtë kur me djalin, po e kumë pasit për e me një djali është, dhe djërsej, edhe pëse mësë, që ako të keqe me tonë shakë, për gjotë keqe s'ko. Unë nuk e besoj që ti mund shetë si shakë. Ok, asë një moment, unë e tytë kumë shvridzu për loj, asë kumë shtin loj, asë kumë dasht, asë kumë dasht me menu atis, asë kumë këshyra atis, asë ty asë mirdonë. Këna knash me hajgare, këni epë në zhjipozitive, jëmë konë shumë i knashe që një ardhë, se këni ndryshu edhe stilin e lojës, edhe stilin, do me thonë që edhe njerë gjenerujt raportën me juve, ku qa për gutën me folë që këtuja kam fut aram, sa si ke marrë vesh. E në raport me juve gjenerujt shumë se një konë matë këfjellët, edhe një i fresh. Unë e kërë të justë këmë shudzu për lojë asë në moment. Edhe për shtatë dërsej si shokë si banor të mëranë. Unë e lëmbardhin, kam respekt për ta. Po djali që ka si lojën, që ka manipulu, nuk më me të pasë respekt ma shumë se për ty për lëmbar. Apo këptën? Edhe. Po ta shkine si pretën e me besu se ti mu shes si shok, mu jetë të marë për bodosën, nuk ke konsideri si ti mu shes si shok. Kejtë të pjesë që e shërë, po ta shë nësë maj me të andru menimin ty. Ti i vlerësën të une si karaktire. Ti më nëshë më më qashtu. Buci, une të vlerësoj ty për shumë sene. Okej, po ti ki drejt në pjesë. Ato problemi, jo, nuk është tonë. Unë nuk një prej jashtë, unë nuk e ditë familje jashtë, unë e një shtu shak e bu, buci, kërëse baj vetën me lujtën. Ti ke tonë që ti bënë gjithë shka për lojë, edhe unë e qëtësane besojtë e ti. Unë e bajzë shka për lojë, lojë dryshme, po unë me ty raportin qyshe kam me ty, unë e kam shumë mirësile për ty, edhe të respektoj gjithë do moment, gjithë shka mëra me... Dere sa gabon të edhe, të me kikë menimi, jam është gabë, edhe... Po apetën e vlerësajet pjesën se je djallosh. Vërtet, edhe më në raportin me ty, bjekon për njërë që mas pjesë të kena bërë. Po, përsi po thunë me bjerandon, më së merë, me to pajtona shumë, edhe pjesë odet e vlerësajet pjesë. Ani, oke, së pëtëm si shë, kam e vlerësu se kanë thonë shumë banë uro gjuna, edhe së pëmena për të gojë. A për ta, pra, masë së kishë shëk, se i ke moj qiftin. Pasë po thunë Bërë që këtë kamerë kam e të qitë jashtë. Pasha, zote, unë si jam të i poqitë. E, buci, edhe unë të konsideroj shok, edhe nuk moj me rëziku me të lonë ty me shetë, se ndodë që të cisin jashtë. Unë kom qef shesnin me i vajtë. Ja, okej, po, letëm qesin, pra. E me më me qitë këta, e shumë se ma stejtë. Ta dë, po, këta mujnë më qitë jashtë. Okej, kam e ta këti borshin me ta. Deshtë të dalë në minimi, ka Se këta i dhënohen për Antoni, me këta i dhënohen shumë. Apo një është i të rapun për e ordit. U i dhënohen për Shqipës, u i dhënohen për i Ganis, u i dhënohen për i Luhes për Antoni, me pa i bosë sa njërë. Apo një është i të rapun për e ordit të e? Për e ordit jo. A jo, a? O, sa keq. Si jam si ti më revdo më një i tratu për i vetës, ti e një i tratu të njëtë për i vetës. Ti edhe në refem ka thonë jam një i tratu, nuk i besoj këtë kujna. Nuk i besoj e zvetës, ti një është ashtu. Pas ka shok ordi, sa keq. Ti e dole paranoja. A, bapu e tu dole, ajtë ti për dole rëfimi, ajtë si që to e kiti. Qa ti, qa që dopë që jeti rëfimet e njështë dhe rëfimin Ju e përdojnë një gripe. Ma, ma, u ka një e zemi. Lebe se mirë kime, qatë. Lebe se mirë kime. Ma, ka një e zemi. Lebe se mirë kime. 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 Qka ka lidhe gripe, o lo, me me një rëfim prak që e gjithë. E vodë përdojnë qka ka lidhe. Ja, vodë përdojnë qka ka lidhe. E, mos bëksi krasi me të ljota. Do me bëskishë kumi u kom, Bjoni.
kuvo. Më një arë më këshirë më kohë. Se me fojë mirë për atë. Unë së më një të apo rashë kur fojë gabime. Së më të rogë mirë për dëmë. Se me fojë mirë. Po palilje, për një gre, palilje po kapë. Po të shesë o palilje keni fojë. O rëfime, o të tërsan historia prejkë se o shtë tërsan. Do me thonë edhe vetë. Qështë i më në shmi u kopë një histori të kojnë. A që është ti me O, Mirdon, dallaj pak senet, ajo me grip kur gjo nuk është. Absolut, edhe une kur të smuna, dikush ma përmen ju gripi jo senet, është grip. Nuk e di ti e qa bojë. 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 Ko ka psikopat edhe ku ta përdar ka. Te gripi po bojë ka. O, grip është bre, vlo. Ma, vili Ljana. Ma, vili Ljana. Dhe, bre, Mirdon, së është na i sen që... Së është najsan që i të thonë ku me di qka. Ja, ja, se po e dhënohë, mi se i namet pak banore, mos me fun njoni me tjetërin zbën. Duhë nga diska tjetër. Duhet... Ju e një një familë. Bolin, me thonë, fillim sezonës. Po, e kina po e mbolin. S'ke me fitu po për s'lun hesh. Po, po, gjithë. E mbolin, do me thonë, e mbolin. Kipi fundit. Po, mbolin. Seri, asë mëron me në që e po shtë. A i të doshë më bo djalimis, ta shë djalikes. Edhe e mbolin, më menu që se fitu ku për s'lun hesh. Po, zotë, a i djalimir e djalikes? Jo. Onë djalimir jam. A djalimir, ja? Po, ta shë me bo që po të damë. Vecë për më të rajote me thonë djalimir, a ti me ndrush, ta shë, a? Motla? A? Motla? Erda, me të ndru mendimin. Mas dhe dite, unë janë djalimir. Mas tre dite, jo po prejkë në pjallës. Sko të qika, sko faj qika që t'ka thonë ti e manipulus. Na jena top. Ashtë ti, no? Qa është të tashë? Së një mone perspektë langa të full palidhe. Bo, që onë për ty palidhe, ka me full gjithë mund. Shumë full palidhe. E i shohë, Allah, më shashë, që është gjithë mund të full palidhe. A përdo me të mujtë. Hajde, urna.